Pultin e televizorit. Hello. Shakalla. Si më shohin çdo amerikan të valla, si tipi çuditshëm, a. Sa besti e kam për njerëzit sikur jam i çuditshëm. Ma ka pi bluze aty, valla. A më ma qoni live në vari kërë, se të mos t'ju shaj me rëp. A më ma qoni live se ju shiva rrasën në pjell. Motrë shima të më qu live, ju shifsha rëp në pjell. Ata një ju ramen për mu, ju shifsha rrasën. Shifsha rrasën. Është e këllësu me najgër. Dhe ta shifsha rëp s'pe gjetët. Stresi, stresi, ku stresi? Stresi, stresi, ku stresi? Mos më thuj që është e Green Coast stresi. Stresi po të komenton. Ku është mërë stres? Ku je mërë Arkimetër? A je në Green Coast, o vade t'ja fusim në i. Ku është stresi? Janë të tallër. Ja ma se sa stresi, se ti ishte të më kishte e shapare. Se, ju kot stresi, stresi, s'kri shkrujtër. Isha kanal. Po stres, a je këtu te Green Coast-i, më valla, t'ja fusim në i kafe. Një kafe turke. Stresin e kena bërë se Sha kriminele ka me qenë edhe. Katër vrasje ka me pasur. Shanë të amerikanë shtu. Futul. Pelikani sekurit me makinën e Noizit edhe. Tu i bërë reklam Noizit të Green Coast, po ik mos do të fusin një plumë, budall. I ka për nga shta amerikanë se e kuptova se ishin të folë për mua. I bia ti rrifsha, të rrifsha edhe këta shqiptarët pastaj vari kare. Çu e ke shqiptarën aty poshtë. I bia ta rrifsha, të rrifsha amerikan, ti fusha dhe i dru dhe këtyne shqiptarëve. A kupton se s'më hate kare për shqiptarët shumë. E din shta kur ja fus katër gota, o. O bish, unë mund të dukem tipi i kështu, i qetë edhe i urt, edhe i dobët qështu me trup, po ja ushqi motrat në thik, ju gjynë në thik rambë, ju shkërdhej rëp në më pjell, më vdek denare, të vinë i pjell motrës tash, ja u tregoj numrin e vilës, ku ka, kush ka pjell motre në Shqipëri që më vjen. Ja shi rëp në pjell më burr, ja vras plakun, live, ja shi motrën. O Mega Lux! O ba thy, shësh nuk kalu të bërtit. Si dhuni mirë, bërtisni mirë, se do t'ju shaj pastaj. So what's the plan for tomorrow? Let's go. Let's sign up. Sleep. Ikën shta Amerika. Flini gjumë, kare. That's what we do. Only beach because there's less wind. Qa veni je, kozak? Te e Green Coast i Pablo. I don't know. Ask the guy above. There's nice, you can go to the beach when it's not problematic. Ku je është shkërdhata, shi atë motrën në pjell, atë te Green Coast jam. Në t'ju shi rëp në pjell kur t'ju marr para, t'ju shifsha motrën, do të kam për t'ju gjyt për derra, pi të rëfsha. S'do ketë pjell motra, krejt veç aty në që kam bë bet, krejt kam me shi motrat. Të gjithëve, mbajni mend çka kam për t'ju bë. Edhe pak, sa të shijoj edhe pak, se do t'ju shi rëp. Do t'ju vras me lekët e juaja, do t'ju shi motrat. Jam të më pa mu live shta amerikanër. O bro, a mu jeni të më pa? No, it's blurry and everything. Që jeni të më pa këta amerikanët? Nice. I love you Amerika, alla. They're at 2026, we are all. USA. Po bro, thuj me qenë ky në Amerikë, thuj do e kishte blet tan këtë verin shtu, thuj. Po t'ishte plaka ime amerikane, alla. Yes, I would buy like football. Do blej atë Green Coastin, Comparing do ta kisha nxjerr jashtë ta Zamir Manen. the number of plays here. Like if you think it that way, yeah, Po çuna, kush është tu te Green Coasti që ka në një copë? Në një copë dhe më thënë roba, flasim për perde, për gjana, nuk flasim për copa, si menoni jo. Kush është tu te Green Coasti, rob, që ka në një copë? A, kush është tu te Green Coasti që ka në një copë? Flasim për perde, nuk flasim për gjëra varikare që menoni jo. Flasim për perde gjithmonë. Po çuna, kush është tu te Green Coasti i qifsha motrën? Asnjoni s'ka këtu te Green Coasti, asnjoni s'ka si copi i qifsha motrën. Ja qifsha rëpt, vetëm të kishit thënë nëse ju kisha dhënë 50 gram. Më rëpsh ja u kisha fal. Nanë motë se më hakari për 50 gram. Më pat marrë i shok në telefon, më pat qa karin. Kam i shok në ngush, shok fëmirie. Kishte një 7000 euro borxh. Më rrujti karin, du më marrë në telefon një mom, një mom, një mom. Unë zhytje e mytë për vete. Tash sa kerë? Sa kerë zë na qave karin? 7000. 7000 këti është borxh, po. Po për 7000 euro të na qa karin, kaloj 8000 aty tash. Kaloj 8000. Tash ma jep numrin e atij që ja ke lekët edhe. Kaloj te Lali. O qifsha, o se u dogja të qifsha motrën pjellë. Si ka mundësi që digjen? Jo, më rrëm shtu. A ti bërtasi është në amerikani? Do tani mos më ngren një herë më shkollë. Edhe që ata amerikan gati të i rrafi i sharët. Se i shqiptari taksirata kishte më parë. A u hapa jo vera? Është e ngrirë. Kush i është ngri vera, më? Nuk i ka amerikan, bro. A do një ti përse, ja, si janë atë që përse na fusin në burg direkt për zuni kush është shqiptari që për zuni amerikanët varikari. Që ku ha vera, atja fusi që verës, tash, shtapi që në verës, të pi verë për qeft karit tim. Nuk e di këtë do kapi lapsi, sot këtë do shaj nga rëpt edhe me fis. Oni Allah, do shaj nga me fis. Ton, këtë do shaj me rëpt edhe me fis sot, nuk e di, po do shaj shumë njerëz. Fuqishëm. Edhe mani karin. Do t'ju shi dhe motrat më në pjell. A kupton, do ju shaj sot me rëpt edhe me fis, kush ma ka bë? Do marr ata. Do marr në telefon më të fortit të Shqipërisë dhe do t'ju shi motrat. O Fabio Dushku, o një qeta ku jeta amsha zemrën o vllai. O Fabio, rëpt e motra se kush ka ardhë Fabio Dushku, një nga më gangsterrat që kam njoft në herë në jetën time dhe Fabio në du fortër. O Fabio, të kam vllajin tim, shumë njerëz më thënë servile, më thënë kështu gjona, a kupton. E di ti këto intrigat e këtyre pjellë motrave. Po rëpt e motra je djali më i mirë për kokë çuni që kam njoft në herë. Më rëpshi, jo Fabio Dushku, më rëpshi si më bëhet mishi. Për kokë djalit them tamam. Je djali më i mirë që kam njoft në herë. Je çun me sedër o vllai. Jo, i pa bes, nuk e djali i pa bes. Edhe pranaj du fort, se je gango. Gango dhe gango i pesës, jo gango nga këta. Lekena. Jetoj në aran. Kader Mazaresti. Nuk i quan ato të vetë. Rap Luk si e ka. Se me ka lakot në kohë, mëra pritra, shanë Qa doja. Kam qenë herë te A bukur ajo? liqen kaq i madh. Mu që tu i kena pas shtëpiat e vjetra të kupsit të. Bu tret për tret, ku e na shta. Po. Ta gjarpër ja ti Do të dalë nga thotë. fshati aty. A gjarpli? A ka gjarprin ka në për liqen e ka. Gjarpli, po, e ke. Ha, Që ka dhe baca Skënder. po. Tjetër. Gjarprin nuk rrinohet, papa. Po, kos. Allah. Një përshëndes e pale. Ma kush angë? Që të da pa pliu. S'ke val mirë atë. S'ka valci jo. Progresha, e, ce, shtresh. Me emër dorë visha, vesh lluc dorë, vesh qef do ti. Sta palla i. Shpije dori është pa dorë. Nuk ngjo dori, na ngjo me shkëputje. Shumë kavalier dori, rëp si dori si Aleksi, të dy janë i sojër. Për kokë familjes i sojër. Me qenë vlezër, më thotë, po vlezër janë më bidall. S'ka valci jo. Po mirë, tani. O dorë, s'ke val fare zemra, ta dish. Nuk ka vesh, po. Rëp ta si dhej vali, rëp.